përshëm detin nga kuzhina Nirit, sot kam vendosur se për gatit një iftar të shpejt me kaqika ose mish të pulës ose kofshat pulës, si doni quani. Është një iftar i lehtë edhe shumë i shijshëm, përbashkët që na nevojiten janë 1 kg me mish të pulës ose kofshat pulës që kemi pastruar më parë, mandej 6 patate që i grina kështu, pastrumi jam, 100 gram hopla ose pana, një lug të gjelës biber të kuq, një lug të gjelës veget, një lug jo plot gjysën me thonë gjelës, pra gjys lug të gjelës me krip, një lug të qajt me magdanoz, 5-6 thelbi hudhër edhe gjys gotët qajt me vaj ulliri. E morrim pra me një herë hoplen, e qesim një pjatë, po ashtu shtojna edhe vajin, i shtojna edhe thelbit e hudrës, edhe i përzina gjithta përberës pro se boshko. Furrën e lëshojna më nëzë 230 grad deri në 250, pro nuk ka lidhje. Amo, 230 kisha thonë më mirë, sepse në 250 me lëshu krejt, pjekën ma shpejt, pra, si kurse me zërt. Kështu që në 230 ma mirë me lëshu furën, pra. I përzina këta përbes që se voshku. Tash në unën tjetër e morim, pra, një tepsi, edhe kime qitë, pra, pak vaj. I morim edhe miqin e pulës, ose kaqikat, pra. I rënditim në tepsi, tash në varë ca antarët familjes ini edhe sa ju nevojitet, për neve janë pra që ka që bol rënditim. Basi kemi rëndit mishin e pulles, tash ti i qesim në omën tjetër, po ashtu edhe patatet, ku edhe me një herë hedhim këto përzirin që kemi bo. Si kurse te patatet, ashtu edhe te komplet krejt tepsin, pra ja kthejna këtë përzirje që kemi përzi. Edhe me dorë, pra, me dorës i përzina gjitha patatet, me melmesa, si dhe mishin, me të dy ondështu, me dorë, del bolë, pra. Kjo mos që kemi përgatit, si kurse për fundi, ashtu edhe për mi, pra, mishin. Edhe me një herë, pra, tani është tina edhe tepsin në forë. Një drek e shishme tashiftari, po ashtu sonte i fundit, amo, mbas pune, ne që punojmë, drek 10 minuta përgatitja, më thonë, përgatitja nuk pëngjim edhe furën brenda sa qëndrojnë, ama përgatitja 10 minuta edhe e kemi dreken në furë. Tashti pra është tina tepsin në furë. Dhe iftari pra është gati, patatet janë zbutë shumë mirë, mishi është reshkur i pulë, se që përshefni në video, pra një iftar i lehtë, i shpejt përgatitje dhe shumë i shijshëm, e servojna me një sallatë shijshme ose me torator, me çka të kemi që, pra, amo edhe iftari, pra, është gati, e kom lënë, mos të harroj më thonë, tepsin kështu në furrë e kom lënë në temperaturë 230 gradë për 30 minuta, as ma pak, as ma shumë, pra 30 minuta. Patatët po zbutën shumë mirë, po ashtu edhe mishi, bëhet kështu i rreshtë, që të kënosh me shijen. Neve na bëft mirë iftari i fundit për këtë muaj të Ramazanit për si vjet, edhe juve ju bëft mirë iftari juaj, po ashtu Allah na pas pranu agjerimin gjithve që kemi agjeru, edhe lutje tona po ashtu, jemi knoq me receta me krejt për këtë vit, ishala pra jemi shnosh kësmet edhe Ramazanin tjetër kështu edhe me mirë. Ju përshëndes për zëmërsisht nga kuzhina Nirit ju thamë, miru pofshim!